Ish kapiteni skuadrës shqiptare në gjendje të rëndë shëndetësore ka nevojë urgjente për ndihmë. Ish kapiteni skuadrës së Sopotit të Librazhdit dhe pjesë e skuadrës së Zjarfikësve të këtij qyteti, Besnik Çota, 53 vjeç, prej 7 ditësh, vuan nga mos funksionimi i veshkave. Tashmë gjendja e tij është mjaft e rëndë dhe ka nevojë urgjente për transplant për t'i shpëtuar jeton. Legjendës Librazhda se i nevojiten 75.000 euro për të kryer transplantin e mijëhershëm. Në rjet po bëhet thirrje për të dhënë sado pak kontribut secili nga ne. Numër telefoni 355-6952-4-3146 i Besnik Çotës.